Shifra alarmante, jo politika, por ekspertët kanë dhënë për largimin e shqiptarëve nga vendi. Një kaos kjo e presidentit Meta, që treguesit i përcodhi përmes një paneli profesorësh. Shqipëria zë vendin e parë, dhe s'ka kaluar dhe Sirin, ka kaluar dhe Irakun, mos flasim për vendet e rajonit, që ka njerëz që kërkojnë azil ekonomik për 10.000 banor. Pra janë 85 veta për 10.000 banor të cilët kërkojnë azil ekonomik vetëm për vitin 2019. Sipas ish drejtuesit së Instat, Ines Nuria, gjatë 10 vjeçarit të shkuar, ishte shtresa më e varfër që largohej. Ndërsa tani theksoi më tutje profesor Ili Godeshi, janë të rinjt dhe intelektualet që duan të ikin. Rreth 94% e tyre dëshiron të mos kthehet në Shqipëri, por të qëndroj në vendin ku po kryen studimet. Dhe kjo është një humbje e madhe për vendin, jo vetëm se iki më të mirët e të shkëlqyerit, por dhe nga pikpamja e shpenzimeve financiare që dalin në mënyrë të pakthyeshme nga vendi. Të tillat e dhëna të largimit të rinjve shqiptar u krahasuan nga profesor Sherif Bundo me dëbimin që kryente Miloševiçi me shqiptarët e Kosovës. Ti vrasësh në mënyrë të veçantë rinis shpresën, ta zhgënjesh, do të thotë që e ke dëbuar me forcë. Është një lloj siç dëbonte popullsinë e Kosovës pushteti i Milošević. Presidenti Ilir Meta mori fjalën i fundit për çështjen që nuk ka rreshtur së foluri që nga dita e parë që shkoi në presidencë, siç tha dhe ai. Vendi ndryshe nga vendet e tjera të rajonit nuk vuan thjesht një migrim apo një emigrim problematik në nivele të kuptueshme apo të pranueshme, por vërtet po përjeton një erozion demografik që pa fund, që pa frik mund të konsiderohet edhe si një fenomen shpopullimi duke u referuar statistikave. Sipas të dhënave zyrtare të Instat, janë 1.7 milion shqiptar që janë emigrant, kundrejt një popullsie zyrtare prej 2.8 milion, ose thënë ndryshe, 56% e popullsisë aktuale është në emigrim.